Zbulohet një tjetër kriter diskriminues për tenderin e unazës së madhe. Dy ditë pas publikimit të kriterit absurd për Vincin 450 ton News 24, zbulon një tjetër kërkesë të çuditshme nga autoriteti rrugor shqiptar. Bëhet fjalë për shkallën e licencës që ARSH i kërkon operatorëve në garë. Në një nga pikat përcaktohet që firma që do të marrë pjesë në tender të ketë kryer punime me impiante dhe linja telefonike, por të jenë të licencës F. Kompania e cila disponon këtë licencë presupozohet të ketë kryer punime me vlerën mbi 4 miliard lek. Ky kriter e bën të detyrueshëm që kompania duhet të ketë përvojë të jashtëzakonshme që ka të bëjë me shtrimin e kabllove, por jo për ndërtimin e rrugëve. Lidhur me skandalin e unazës së madhe, banorët e Astirit, të cilët preken nga projekti prej më shumë se 2 muajsh, vijojnë protestat e pandërprerë. Pas publikimit nga News 24 të skandalit për Vincin 450 ton, kryetari i opozitës Lulzim Basha kërkoi anulimin e tenderit dhe i cilësoi kërkesa që sharake kriteret e vendosura. Data 14 janar është afati i fundit për dorëzimin e dokumentave nga operatorët të cilët do të marrin pjesë në garë. Pritet që këtë të hënë orën 10 të bëhet edhe hapja e zarfeve me oferta për të parë se cilat kompani janë në garë.